Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe ka nisur kështu programi Sot nuk është e hënë. Unë në fakt jam ende vetëm. Është ironik fakti që kjo sigël nis pikërisht me mua që habitem që Kolo ka ardhur dhe vazhdon le të themi tradita e tij për të ardhur me vonesë. Kështu që unë do të mbetem në pritje. Do ta presim të gjithë së bashku Kolon dhe kam vendosur që të mos them asgjë nga ato që do të ndajmë derisa ai të jetë prezant në studio. Edhe do ta presim me një këngë, është kënga e parë e programit, është sigurisht përzgjedhje e Kolos, është një grup shumë i dashur për të, Megadeth dhe Distopia. Sa e padrejtë është kjo jetë o Koloreto? Mirë se na erdhe. Më duhet të them, don se jo, ti po prit një justifikim nga unë. Jo vetëm unë, jemi dy, qindra. Është një justifikim që kam dëgjuar dy herë, një herë kam lexuar, një herë kam me të dëgjuar. Aha. Është pak a shumë justifikimi që i tha Tom Sojeri. Aha, zyshës, kur hyri në klasë. Nuk e marrim zysh apo profesor apo mësues, por Tomi ishte vonuar. Sapo hyri në klasë po mendonte gënjeshtën që do thoshte kur sheh që kishte ardhur një vajzë e re shumë e bukur. Këtë rasti po themi në shkollë. E tha, po sikur tulem, po thoshte me vete, tulem tek banka atje, domethënë tulem, të më ul mësuesi në bankë me këtë vajzën. Dhe vetëm ajo që dënoi në këtë mënyrë, se ishte dënim të tulin ke gocat. Ishte që thoshte një gjë shumë të rëndë. Dhe kur e pyeti mësuesi, pse u vonove? Jam me smundje të keqe. Jo, i tha gjën më të tmerrshme në botë. Po duash, ke 5 mundësi ta gjesh. Po s'e gjesh dot. E nuk e mbaj mend, unë kam lexuar, po tani. Takova rrugës Huckleberry Finnin. Si më thon takova rrugës ku diun, ta ulën ballë. Nuk e di, do ndikë që është njeriu më i tmerrshëm në botë. Na dhe fshatin e tyre. Pra i thua një gjë të tmerrshme dhe ai thot ashtu, vrap tek ajo goca atje, do ul te goca do ulesh. Ashtu da. Tani. Në jetën gjën fazës kam harruar. Të njëjtën justifikim po e kam dëgjuar të thënë një herë gjatë kohës komunizmit, kështu me rrafenja, që një aktor s'po ja them emrin, nga këta çamarrokët haram dhe pra ishte për aktrim, por ishte haram i vërtet. Dhe kur e pyeti mësuesi pse jemi vonesë, takova pak Sherif Merdanin. Sherif Merdani ishte i burgosur, ku diuni nxirr, domethënë biografi e zezë. E ku përfundoi Si përfolsi, përfitoj nga fakti që mësuesit as nuk jam bajti ta përsërisë atë që dëgjoj. Bëri sikur dëgjoj gjë. Ndërsa unë Kolo isha duke menduar dhe u thash dëgjuesve pak më përpara, dhe po mendoja se sa e padrejtë është kjo jetë, sepse ka nga ata që me zi presin të shkojnë në vendin e punës dhe madje kur u mbyllin dyert, gjejnë mënyra nga më kreativet dhe më alternativet për të hyrë, morën hyrë nga dritarja dhe ti që i ke dyert e hapura dhe të shpërtalluara, më vjen mua me vonesë, unë nuk di ç'të të them. Në mbrojtje të tij mund të them që radio nuk ka dyer. Unë u thash dëgjuesve. Radio ka vetëm një ascensor që do zoti nuk prishet dhe nuk ka radio. Vjen, ti gjej vrim e do më thënë gjej, së më këtë disë da thëmë, po unë do të t'i mbyll qka dyër këtu vërdal. Po dhe të tentoj të futem këshu në mënyrë ilegale, po. Se si do hysh. Si Dele dhe Odiseut. Pa. Më përqeju shumë e kërcimi nga këtë unë, nga kangjellat, nga kapja në përhekura, në përqyngje. Por gjë që më përqeju më shumë ishte spini, që i bëri... You know, se a themi do të emrin, domethënë, po mënyra se si e rrotulloi. Si çfarë thasë se pas kam dëgjuar. Jo, nuk e tha vet, por ti e di që propaganda funksionon me një rrjet të mirë njohur tashmë, janë njerëz të cilët marrin porosi, pra është i ndarë në kapilar si në kod luftës, që ti e porosi nja 100 vetave dhe ta japin nja 1000 të tjerëve. Pra njerëz që paguajnë me taksat tona që janë në punë shteti etj etj, por që puna vet me që bëjnë është të futen dhe të komentojnë. Dhe u ishte dhënë direksion se ti e kupton nga mënyra se si komentohet. Dhe ishin tre linja nga posulmonin. Okay. E para tek rrugaçëria. Çan këto rrugaçëria. Pra në një vend si Shqipëria, na shokohemi nga këto pamje. Në një vend si Shqipëria, domethënë dikush që nuk e lën të hyjë në punën e vet dhe ku i takon të hyjë dhe e ndalon pa drejt, konsiderohet. Pra ne kemi koncept rrugaçëria akoma një. E dyta ishte koncepti i hajdutës, që këta janë hajdutë, se vetëm hajdutët hyjnë kështu. Po. Ose baba gjyshi vitit 30, ai është hyrë. Dhe treta ishte diçka me BE-n, pse po kështu do hyjmë ne BE. Nga dritarja. Pra këto tre ide që kanë se kështu a shkruan, you know who, pra ishte se a themi do të emrin, u haqon këtyre, ku diun, piranjave të vogla, të cilës sulet dhe të kafshesh. Tani unë nga ana tjetër, jam duke me nduar, Kolo, për ne po ropaten këta. Këta kush? Do me thënë, nuk kam parë zelë më të madhë
për të shkuar në vendin e punës. Do më detyrosh të flas seriozisht? Jo. Se të duket shumë e padrejtë që opozitës i pritet e vetmja gjë e drejtë që ka botërore, domethënë që është fjala. Pra të flasi drejt dhe të bëj komisione hetimore, u kupton? Pra nuk ka dhe aku më ndërpresin llave dhe thonë publicitet. You know humor in telefon. Fuzi që publicitet atje. Publicitet, pra. Mbyllja një pagojën Koloretos urgent.